السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين گزشتہ سے پچھلے جمعے میں نے بتایا تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پڑا دوی آوش کیشا سن سے میراستین اے دیتلین دیا سے پروفیتیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانت میں پاکستان دوتنبانین تبی میں نویندت اندروش میں صاحب کا تجربے کی بنا پر نیتا تسیلار سپاس پرویا سون سپاس پڑا دشمی سون کیشا سون سے دو تفلیت شمپاک ریت پروفیتیت سی دوموس نا پاکستان زی کتو امبلے دیئے مشم دو تا پردوریشن پرتنزیر ملیف شاریت کندر مسیح تا پرمتور علیہ السلام سی دوموس نربا برا کشتو چه سی پاس راپورت و کشتو ندازی نه چوتیت این ربا برا ادب سه اشتی چوتیت می شمید سن احمدیان و یو احمدیانت بون پروتیستا دنزورن فیال فیوسه اندائی مسیو تبرمتور علیہ السلام اتا یان تلیر تسون چفارت دوان پور احمدیانت اتیه نکلیو ہن تشیبتوین ایمرین اللہ زیت درگوری تتی سیدو چوف کیوش پونا ایدیتار ویت کچی زوتی ای مشروفت امیتین چه آئی تلیروہت نگا کسیترات اکتیوڑے تا اشتو چوائی تور ویدیتار پر دوریمی پردوریمی اشاریه و اشت زناتی تیوره دیتار و اتا دو تو واجدوین زناتی نتیوره پور وپریمت تیوره ده پنگیسا چه اتا اکریوین جماعتت نا اسکی منیور نکمون تندالوین پر پاریمین جماعتت مادیه جدو کندرشتی ایچون جماعتین دریت جویلیمت مشم سے پر پارا سوت دو تیو پارا چیس دیسا فرگمنت نگا شکریمت امیسیو تپرمتور علیہ السلام چه ترگوین میافت بوکر statusin dhe pozitën e lartë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu edhe dashurin dhe sedrën e Mesihut të premtuar alaihi wasallam që ai kishte ndaj udhëheqësit të tij, ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në njërën anë shohim këta kundërshtar që përdorin një gjuhë helmuese kundër Mesihut të premtuar alaihi wasallam dhe në anën tjetër kemi
Mesihun e premtuar Islam, i cili në çmënyrë na paraqet statusin e lartë të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Duke treguar lartësinë mbi Pra, duke treguar lartësinë e tij mbi të gjithë profetet, Mesihu premtuar Islam thotë: E vërteta është që më i larti i profetëve është ai që ka ardhur për të bërë reform në të gjithë botën. Pra ai me dorën e të cilit u zhduk çrregullimi më i madh botror, i cili rivendosi në tokë tauhidin e humbur, i cili u dha humbje me argument të gjitha feve të gabuara, dhe kështu i largoi dyshimet çdo të humburi, i cili i largoi dyshimet çdo idhujtari dhe mundsoi mjetet reale të shpëtimit me anë të mësimeve të bazuara në vërtetësi. Nga ky argument, dobia dhe fuqia bekuese e tij është më e madhja, edhe statusi i tij është më i madhi. Historia na tregon dhe libri i shenjt është dëshmitar, po ashtu edhe ata që kanë sytë e shohin që profeti, që mund të konsiderohet më i larti në bazë të këtij kriteri, është vetëm Hazret Muhammedi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ky fragment është marrë nga libri i tij Berahine Ahmedia. Pastaj rreth madhështisë virtyteve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Mesihu i premtuar alayhi salatu wasalam thotë: Bani Israil ke tamam nabiyon se sabqat le gaye. Hazrat Musa alayhi salam ishte më përdëlimtari ndër të gjithë profetët izraelit. Nuk ka qenë asnjë profet si Musa në status, as Isa, as ndonjë profet tjetër. Tevrati dëshmon që Musai ishte më i përsosuri ndër të gjithë profetët izraelit në butësi, në përdëlles e në virtyte, siç pohohet në Tevrat, në librin Numrat, kapitullin 12 dhe vargun 3, në të cilin thuhet: Sepse Moisiu ishte një njeri shumë zemërbut, më tepër se kushdo mbi faqen e Zeut. Pra, ky është përshkrimi lavdërues i Musait në Tevrat. Pra, ky është përshkrimi lavdërues për Musain në Tevrat. Një përshkrim i tillë nuk përmendet për asnjë profet tjetër izraelit. Por përshkrimi që bën Kurani famlar rreth virtyteve të larta të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam është mira herë më i lartë se sa ai i Musa, për Musain. Sepse Allahu i lartësuar ka thënë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam: Vula e profetëve është përmbledhës i të gjitha virtyteve që kishin profetet e ndryshëm, dhe rreth ti Allahu tha: Innaka la ala khuluqin azim. Do më thënë, o Muhammed, ke virtytet më madhore. Në arabisht, kur përdoret fjala azim për të lavdruar diçka, pra mbiemri azim për të lavdruar diçka, ajo do të thot kulmi i lavdërimit të asaj gjëje. Për shembull, nëse mbiemri azim përdoret për një pemë të caktuar, atëherë nënkuptohet që të gjitha parametrat që kërkohen për të qenë e madhe për një pemë, ajo pemë e caktuar i ka ato. Në të njëjtën mënyrë, ajeti kuranor thotë që maksimumin e virtyteve të larta dhe moraleve të bukura që njeriu mund të arrijë e kishte qenia e lartë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, ky përshkrim është aq i lartë sa që nuk mund të imagjinohet më shumë se aq. Pikrisht, kjo përmendet edhe në një ajet tjetër të Kuranit, në të cilin thuhet: Wa kana fadlullahi alayka azima. O Muhammed, ti ke bekimin më të madh të Zotit, dhe asnjë profet nuk mund ta arrijë nivelin tënd. Këtë përshkrim rreth profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në formë parashikimi e gjejmë edhe në librin Psalmet, pra në dhjetën e vjetër, në kapitullin 45, siç thot: Prandaj Perëndia yt të ka vajosur me vaj gëzimi për mbi shokët e tu. Edhe ky citat
pra është marrë nga libri Ibrahim Ahmedia. Në një libër tjetër, duke përshkruar dritën e lartë që u dha profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Mesihu i premtuar alaihi salam thotë: ajo dritë e shkallës së lartë që i u dha njeriu, do të thënë njeriu të përsosur, nuk ishte as në engjëj, as në yje, as në hënë e as në diell. Ajo nuk ishte as në thellësitë e oqeaneve apo të lumenjve. Ajo nuk ishte as në rubin, as në smeral, as në safir, as në margaritar. Pra ajo nuk gjende në asnjë gjë të tokës apo të qiellit, por ishte vetëm te njeriu, domethënë te njeriu i përsosur. Shëmbëltyra më e plot, më e përkryer, më e lartë dhe më madhore e saj është prisi dhe udhëheqësi ynë, udhëheqësi i profetëve, udhëheqësi i të gjithë njerëzve, i zgjedhuri Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pra ajo dritë i është dhënë atij, po ashtu sipas pozitës u është dhënë të gjithë atyre që kanë të njëjtën ngjyrë, domethënë atyre që i ngjajnë atij. Pastaj huzuri thotë: kjo madhështi kjo madhështi e ky shkëlqim në formën e tij të plot e të përkryer gjendet në shenjën e prijesit, mësuesit, udhërfyesit ton, profetit ummi, të vërtetë dhe të vërtetuar e të zgjedhur Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Siç Allahu i lartësuar vet e përmend në Kur'anin famlar: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqakum bihi la'allakum tattaqun qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim faqul aslamtu wajhiya lillah wa umirtu an uslima li rabbil alamin." Domethën thuaj ju: namazi im, përpjekjet e mia në adhurim, sakrificat e mia, jeta ime dhe vdekja ime, të gjitha janë për Zotin dhe janë në rrugën e tij. Pikrisht për atë Zot, që është Zoti i të gjitha botëve, që nuk ka asnjë partner. Unë jam urdhëruar për këtë dhe ndër të gjithë të nënshtruarit jam i pari që i nënshtrohem. Do me thënë që kur është krijuar kjo botë, deri në fund, nuk ka asë një person i përsosur si unë, që u flijua në këtë mënyrë për hirtë Zotit, që ja këthen Zotit të gjitha amanetet e ti, ashtu si që duhet. Azuri sqaron, këthimi amaneteve do të thot, i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam i ka përmbushur të gjitha detyrat me të cilat ai ishte ngarkuar prej Zotit. Mesihu i premtuar alaihi thot, në këtë ajet gjejmë argumentin që hedh poshtë absurditetin e atyre të pamendve që besojnë se nuk ka prova të mjaftueshme për madhështinë e profetit ton, Hazret Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe duke paraqitur hadithe të dobta, pretendojnë që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar të thuhet që ai është mbi profetin Jona, pra mbi profetin Jona bin Meta në pozitë. Të pamend të tillë nuk e kuptojnë që edhe nëse ai hadith është i vërtet, a i tregon vetëm për ulësin dhe thjeshtësin e skajshme të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që gjithmonë shfaqet në natyren e ti. Çdo kuvend bëhet si pas vendit. Nëse ndonjë besimtar i lartë, në fund të letrës e ti shkruan, robi më i vogël i Zotit, a do të thotë kjo që ai njeri është më i poshtri i të gjithë njerëzve, duke përfshirë edhe i dhujtarët edhe mëkatarët, vetëm sepse ai vetë pranon që është robi më i ulët i Zotit? Çfarë mendimi të gabuar do të ishte ky? Duhet të gjykojmë me vëmendje se në këtë ajet Allahu i lartësuar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam e quan ewwalul muslimin, të parin e të bindurve. Pra ai është i pari i të bindurve dhe shpall si kryetar të gjithë të bindurve. E vlerëson si njeri që ka kthyer të gjitha amanetet e tij.
Atëherë, pas këtyre fjalëve, a mund të kujtoje ndonjë rob që beson në Kur'an të zhvlerësoje në ndonjë mënyrë statusin e lartë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Allahu i lartësuar në ajetin e mësipërm ka lënë shumë nivele për Islamin dhe nivelin më të lartë e quajti atë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi, ma azamu ma sha'naka ya Rasulullah. Subhanallah, sa i lartë është statusi yt o i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në disa vargje të shkruara në gjuhën perse me sipërm kul Islam thot, edhe Musai edhe Isai të gjithë burojnë prej grupit tënd, të gjithë qëndrojnë falteje o i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në këtë rrugë. Pastaj Mesiu Premtul Islam vion, përkthimi i pjesës së mbetur të ajeteve të cituara është: Allahu i madhërisëm i thot të dërguarit të ti, thua ju, rruga ime është ajo që është e drejt, prandaj atë ndiqeni dhe mos kaloni në rrugë të tjera, sepse ato do t'ju shpien lartë Zotit. Thua ju, nëse e doni Allahun, më ndiqni mua. Do më thënë, më ndiqni rrugën time. Do më thënë, ndiqeni rrugën time, e cila është faqja më e plotë e Islamit. Atëherë, edhe Zoti do t'ju doje ju dhe do t'ju falë gjunahet. Thua ju, rruga ime është që unë jam urdhëruar që t'ja dorëzoje qenjen time tërsisht Zoti të madhrishëm dhe ta lërë veten vetëm për Zotin e të gjithë botëve. Do më thënë, duke u përhumbur pas ti, ashtu si që ai është Zoti i të gjithë botëve, unë të bohem shërbetori i të gjitha botëve, duke u bërë krye këput për të, pra për Zotin dhe për rrugën e ti. Prandaj, gjithçka që është e imja i adorzova Zotit të lartësuar, asgjë nuk është e imja, gjithçka është e ati. Pra, ky është statusi i lartë i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky është modeli që ai na dha. Ndërsa në anën tjetër shohim edhe modelin e kundështarëve tanë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte sjell mëshirë me ardhjën e tij, ndërsa kundështarët tanë janë persekutues të njerëzve, edhe të atyre që pohojnë shahadetin. Citatin që sapo e lexova është marrë nga libri Aina Kamalat e Islam, duke përshkruar madhështinë e bekimit të profetizmit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mesihu i premtuar alaihi salam thot: Zoti i Musait, i Isait dhe i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam është i njëjtë. Nuk janë tre zota, por me shfaqjet e ndryshme të profetëve dëshmuam tre llojet e madhështisë së të njëjtit Zot, nga që vullneti i Musait ishte vetëm deri te bijtë e Izraelit dhe te faraoni. Prandaj edhe shfaqja e madhështisë së Zotit mbi Musain ka qenë po aq. Po të kishte parasysh Musai nevojat e të gjithë njerëzve të kohës së tij dhe të kohës së ardhshme, atëherë edhe mësimet e Tevratit nuk do të ishin kaq të kufizuara dhe të paplota siç i gjejmë sot ato. Po ashtu edhe vullneti i Isait alayhis salam ka qenë vetëm deri te disa fise të hebrejve që jetonin para ti, dhe se dashamirësia e ti nuk kishte asnjë lidhje me popujt e tjerë të kohërave të tjera. Prandaj edhe shfaqja e krijimtarisë së Zotit në fenë e ti ka qenë vetëm aq sa ishte vullneti i ti. Pastaj shpallja e Zotit për mëtutje ju vulos, dhe nga që mësimet e ungjillit kishin të bëjnë vetëm me ndreqjen e liksive të hebrejve, nuk ishin marrë parasysh rregullimet e gjitha botës, rregullimet e gjithë botës. Prandaj edhe ngjit janë të paaftë të sjellin një reformë të përgjithshme. Madje ato do të bënin vetëm reformën e hebrejve të kohës së tyre, duke mos pasur asnjë lidhje me popujt e tjerë të botës, sepse nëse ungjit do të synonin reformimin e gjithë botës, ata nuk do të kishin mësime që ekzistojnë sot në ta. Por mirisht, sikur të mos mjaftonte dobësia e mësimeve, i ushtuan edhe ndërhyrjet e gabuara prej njerëzve për të shkaktuar një dëm të pashlyeshëm. Një njeri i dobët u emërua si Zot dhe u sajua doktrina e shlyerjes së mëkatit, e cila
për një herë e mbylli derën e reformës së veprave. Tani, populli i krishterë është prej e dy fatkeqësive. Njëra, që ata tani më nuk do të kenë ndihmën e Zotit me anë të shpalljes hyjnore, pasi asaj i kanë vënë kapakun, dhe së dyti, të krishterët nuk mund të motivohen për të hedhur hap drejt praktikimit të veprave, sepse doktrina e shlyerjes së mëkatit i ka penguar të bëjnë mundime shpirtërore, punë dhe përpjekje. Por, njeriu i përsosur, të cilit i është zbritur Kurani famlar, shikimi i ti nuk ishte i kufizuar dhe dashamirësia e ti e përgjithshme nuk ishte asnjë cen, madje, qoftë për nga koha, qoftë për nga hapësira, ajo ishte përkryer. Prandaj, ai mori pjesën më të plot të shfaqjeve të Zotit të Madhrishëm, dhe ai u quajt vula e profetëve, por jo në kuptimin që në të ardhmen ai nuk do të sillte ndonjë bekim. Pra, jo në kuptimin që në të ardhmen ai nuk do të sillte ndonjë bekim shpirtëror, por në kuptimin që ai posedon vulën pa të cilën askush nuk mund të bekohet në këtë mënyrë. Umetit, pra, pa të cilën askush nuk mund të bekohet, dhe në këtë mënyrë umetit të tij deri në kiamet nuk do t'i mbyllë dera e komunikimit me Zotin e lartësuar. Pa vulën e tij askush nuk mund të bëhet profet. Pra, për çdo profet separi duhet të jetë pjesëtar i umetit të tij. Për shkak të vullnetit dhe dashamirësisë së tij, profeti nuk dëshiroi ta linte të cunguar umetin e tij dhe nuk pëlqeu që t'i mbete e mbyllur dera e shpalljes umetit të tij. Madje, për të vendosur vulën e profetizmit të tij, dëshiroi që bekimi i shpalljes t'u jepe njerëzve nëpërmjet ndjekjes së tij dhe se dera e shpalljes t'i mbete e mbyllur atij që nuk i përket umetit të tij. Pra, në këtë kuptim, Zoti e quajti vulë të profetëve. Prandaj u vendos që deri në ditën e kiametit, ai që e ndjek profetin sallallahu alejhi wasallam me sinqeritet të plot dhe ai që ndjek profetin Muhammed sallallahu alejhi wasallam me sinqeritet të plot dhe nuk e provon veten si prandaj u vendos që deri në ditën e kiametit ai që nuk e ndjek profetin sallallahu alejhi wasallam me sinqeritet të plot dhe nuk e provon veten si pjesëtar të përkushtuar të umetit të tij dhe nuk e asgjëson tërë qenien e vet në dashurinë ndaj tij, ai nuk mund të gëzojë shpalljen e përsosur. Profetizmi i mirëfill ka mbaruar deri tek profeti Muhammed sallallahu alejhi wasallam. Por refleksi i profetizmit, që do të thotë njeriu të marrë shpalljen vetëm përmes bekimit muhamedan, do të mbetet deri në ditën e kiametit, në mënyrë që njerëzve të mos mbyllet dera e përsosmërisë së tyre, dhe në mënyrë që të mos shuhet ky vullnet i profetit, që ai dëshiroi që dyert e komunikimit me Zotin të mbeten të hapura deri në ditën e kiametit, dhe njohja e Zotit, e cila është kusht i shpëtimit, të mos zhduket. Asnjë hadith sahih nuk na tregon se pas profetit Muhammed sallallahu alejhi wasallam të mund të vijë ndonjë profet duke qenë jashtë umetit të tij. Këtë fragment që citova e kam marr nga libri i tij Hakikatul Wahi. Duke përmendur pozitën e lartë dhe gjithashtu pozitën e lartë të sahabëve që u arritën fal lutjeve dhe përpjekjeve të Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, Mesihut premtuar Islam thot: dashuria ndaj Zotit në zemrat e sahabëve të profetit Muhammed sallallahu alejhi wasallam ishte aq e lartë dhe fal përqendrimit shpirtëror të profetit u shfaq një efekt i tillë hyjnor në zemrat e tyre, saqë ata i dhanë kokat në rrugën e Zotit që të priten si delet dhe qengjat. A mund të në tregojë dikush një shembull të tillë në popujt e mëparshëm që të dëshmojë që edhe ata kishin treguar besnikëri dhe sinqeritet të tillë? Pastaj Mesihu premtuar Islam tregoi për popullin e Musait që nuk arriti ta tregonte këtë model, e më pas duke folur për popullin e Isait, ai tha që të gjithë dishepujt e braktisën kur e panë sprovën e vështirë. Asnjëri prej tyre nuk tregoi qëndrueshmërinë, madje ata i pushtoi frika. Kurse sahabët e profetit Muhammed sallallahu alejhi wasallam edhe në hijen e shpatave tregoi atë qëndresë dhe u bën gati të flijoheshin në atë mënyrë, saqë emocionohesh kur i lexon
biografitë të tyre. Çfarë ishte ajo që i frymëzoi ata me një frym të atill dashurie? Cila ishte ajo dorë që solli ndryshime kaq rënjësore tek ata? Dikur ishte koha kur nga ignoranca ata ishin si insektet e botës. Nuk kishte asnjë ligësi që nuk bënin ata. Por erdhi edhe ajo kohë kur pas ndjekjes së këtij profeti, ata u tërhoqën pas Zotit në atë mënyrë, sikur Zoti qëndronte në shpirtrat e tyre. Unë sinqerisht ju them të vërtetën, ishte pikërisht ndikimi shpirtëror i profetit sallallahu alejhi wasallam, i cili nxori nga jeta e lig, pra i nxori ata nga jeta e lig në një jetë të pastër. Pra i cili i nxori ata nga jeta e lig për të sjellë në një jetë të pastër. Njerëzit që vinin në grupe për të përqafuar fen islame nuk vinin për shkak të ndikimit të shpatës, por ishte efekti i përgjërimeve, të çarave dhe lutjeve 13 vjeçare që profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam bëri në Mekë. Aq sa toka e Mekës brohoriti, duke thënë, këto po më shkelin këmbët e bekuara të profetit, zemra e të cilit po buqet nga pra Mesih Premtul Islam thot që toka e Mekës brohoriti, duke thënë që po më shkelin këmbët e bekuara të profetit, zemra e të cilit po buqet kaq shumë me thirrjet e tauhidit saqë u mbush gjithë qielli me dënesat e tij. Zoti është i pavarur, atij nuk i sjell dobi udhëzimi dhe devijimi i dikujt. Prandaj ajo dritë udhëzimi që u shfaq në mënyrë të jashtëzakonshme në gadishullin e Arabisë dhe pastaj u përhap në mbar botën, ishte rjedhoi e zjarmisë së zemrës së profetit sallallahu alejhi wasallam. Ishte efekti i lutjeve që buronin nga zemra e tij, që bota të udhëzohej. Çdo popull është larguar dhe privuar nga njohshmëri, çdo popull është larguar, ishte larguar dhe privuar nga njohshmëria e Zotit, por në Islam burimi i njohshmërisë së Zotit akoma po rrjedh. Të gjitha këto bekime janë fal lutjeve të profetit Muhammed sallallahu alejhi wasallam, siç Allahu i lartësuar thot: la'allaka baqiun nafsaka alla yakunu mu'minin. O Muhammed, a do të vrasësh veten nga brenga që njerëzit nuk po besojnë? Prandaj popujt e profetëve të mëparshëm nuk arritën një besnikëri dhe takua kaq të lartë, pikërisht për arsye sepse edhe profetët e tyre nuk kishin një zjarr të tillë në zemrat e tyre siç e kishte profeti Muhammed sallallahu alejhi wasallam. Mirë muslimanët e sotëm të pamend që nuk e vlerësuan fare profetin e tyre dhe gabuan në çdo çështje. Ata e interpretojnë hetme nabuetin, pra vulën e profetëve, që ia ul vlerën profetit. Gjoja, shpirti i pastër i profetit sallallahu alejhi wasallam nuk kishte asnjë fuqi bekuese për sosmërinë e njerëzve të tjerë, dhe sipas tyre ai kishte ardhur vetëm të mësonte një sheria të thatë. Kurse Zoti i lartësuar këti umeti ja mëson këtë lutje: ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alehim, udhëhiqna në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre të cilët i bekove ti. Prandaj, nëse ky umet nuk do të ishte trashëgimtar i profetëve të mëparshëm dhe nuk mund të merrte asnjë pjesë nga ky bekim, përse atëherë i është mësuar kjo lutje? Edhe këtë fragment e kam marrë nga libri Hakikatul Wahi. Pastaj, duke përmendur disa mrekulli të jashtëzakonshme, Mesihu Premtuar Islam thot: në nivelin e takimit, pra në nivelin e tretë të spiritualitetit, të cilin Mesihu Premtuar Islam e quan takimi pra me Zotin, në nivelin e takimit nganjëherë shfaqen prej njerëzit veprime që duken mbi njerëzore dhe me fuqi hyjnore. Domethënë, kur njeriu arrin në këtë stad, zhvillimi shpirtëror shfaqen edhe mrekullit të tilla që janë mbi fuqinë e njeriu. Kështu që udhëheqësi, kryetari i profetëve, Hazreti Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, vul e të gjithë profetëve, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, gjatë betejës së Bedrit u hodhi jo besimtarve një grusht gurësh që nuk ua kishte hedhur me ndonjë lutje të posaçme, por vetëm me fuqinë e tij shpirtërore. Por ai grusht dheu, duke u shëndruar në një furtun me fuqinë hyjnore, nuk la asnjë jo besimtar pa u prekur nga sulmi i saj i jashtëzakonshëm në tërë ushtrinë e tyre. Të gjithë verbazi janë mbathën nga sy të këmbët, të friksuar e të hutuar. Allahu i madhrishëm flet rreth kësaj mrekullie në ajetin
kur gjuaje ti nuk ishte ti o Muhammed që gjuaje, por ishte Allahu ai që gjuante. Do më thënë, nuk qe puna e punë njeriut, por vepron të fuqia e Zotit mbrapa ti. Gjithashtu, është edhe një mrekulli tjetër, ajo e qarjes së hënës që u bë prej Hazret Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ajo u realizua në përmjet fuqisë Zotit dhe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk i ishte lutur Zotit për këtë, veç se kishte treguar gishtin e tij plot me fuqinë e Zotit. Mrekulli të tilla janë të shumta, të cilat profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i tregoi me fuqinë e vet dhe që nuk ishin rrjedhje e lutjeve të tij. Shumë herë në prekjen e prej gishtërinëve të tij në një shtam ujë, jo vetëm që i shoi etjen një ushtrie të tërë me gjithë devet dhe kuajt e tyre, por gjithashtu ata u ngopën mirë nga ai dhe në fund lan po aq ujë sa ka patur shtamba më përpara. Disa herë u ngopën mira njerëz vetëm nga ca sop buke në të cilat i kishte vënë duart e tij të bekuara profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Disa herë, duke bekuar qumësh në filxhan me buzët e tij, i mundsoi një grumbull njerëzish që të pinin derisa të ngiheshin. Disa herë, me pështyrën e tij të bekuar, ujë të pusit të njëmel të bëri të ëmbël. Ujin e pusit të njëmel e bëri të ëmbël. Disa herë i shëroi të sëmurit e shumë të lënduarit vetëm përmes duarve të tij, dhe disa herë përsëri me duart e tij të bekuara u riktheu shikimin atyre që e kishin humbur gjatë ndonjë lufte me jo besimtarët. Në të njëjtën mënyrë bëri shumë mrekulli të tjera me fuqinë e tij, që në të vërtetë ishte shoqëruar me një fuqi të fshehtë të Zotit. Muslimanët jo ahmedian pohojnë që Isa alayhis salam është akoma i gjallë në qiell. Por Mesiu premtuar alayhis salam provon që është profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili është i gjallë shpirtërisht. Ai thotë: "Jeta amshueshme qiellore i përket profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam." Një gjë që të gjithë librat hynor provojnë se është se profetët dhe njerëzit e Zotit ringjallen pasi të vdesin. Do me thënë atyre u durohet një lloj jete që nuk u jepet të tjerve. Këtë e vërteton edhe hadithi në të cilin profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot: "Zoti i lartësuar nuk do të më lërë mua në varr si kufom. Ai do të më ringjall dhe do të më lartësoj drejt ti." Duke shpjeguar këtë gjë me syprim të Islam thot: "Përkthimi i vërtet i këtij hadithi është: respekti im në sy të Zotit është më shumë se sa unë të lihem për 40 ditë në varr." Do me thënë, me fjalë profeti sallallahu alajhi wasallam thotë se unë do të ringjallem brenda kësaj periudhe për t'u lartësuar në qiell. Asnjë musliman nuk thotë se profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam është i gjallë në qiell me trup. Mesiu premtuel Islam thotë: "Tani duhet parë që ringjallja e udhëheqësit dhe prisit tan sallallahu alajhi wasallam, pastaj ngritja e tij në qiell, a është më pak se ringjallja e Isait në qiell?" E vërteta është që jeta e Isait, të birit të Mirjemës, ishte shumë më pak se jeta e Musait alajhis salam. Besimi i njerëzve të Zotit është ai që vërtetohet edhe nga hadithi i Mirajit, që profetet mbeten të gjallë me një lloj trupi. Madje jeta e tyre është më e përsosur dhe më e fortë se sa jeta e dëshmorëve. Dhe më thënë, si që thuhet në Kur'an, që mos i quani dëshmorët të vdekur, ata janë të gjallë. Thot Mesihu premtuar alayhis salam: "Por profetet janë shumë më të mëdhenë se sa ata. Ndër profetet më i përsosuri dhe më madhori është pikrisht udhëheqësi dhe prisi jun sallallahu alaihi wasallam, për të cilin u flijoft jeta ime dhe u flijofshin edhe prindrit e mi." Sipas hadithit të Merajit, Hazret Isa alayhis salam mbetet në qiellin e dytë me kushiririn dhe mësuesin e tij Yahya, por udhëheqësi dhe prisi yun sallallahu alaihi wasallam gjendet në qiellin më të lartë të statusit. Më shumë se aq nuk ka. Pra, më lart se ku nuk ka ndonjë qiell, siç thot Kurani: "Inda sidratil muntaha." Edhe në një hadith, në një vend tjetër: "Fir rafiqil ala." Do të thënë tek miku i lartë.
pra tek Zoti i lart. Madje është thënë që selavatet që i dërgon umeti i mbrin atij. O Allah, dërgo selavat, paqe dhe bekime udhëheqësit tan, udhëheqësit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe popullit udhëheqësit ton të Muhamedit, më shumë se aq, më shumë se sa që mund t'i kesh dërguar, mund t'i kesh dërguar në njërit prej të gjithë profetëve të tu. Ky fragment është marrë nga libri i tij Zalehum, pra fragment që sa po u lexova. Pastaj, duke përmendur faktin se ne e kemi gjetur Zotin nëpërmjet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Mesihut premtuar alaihi salam, thotë: shpirti ynë dhe çdo grinc e trupit ton i bën sejdë atij Zoti të plotfuqishëm, të vërtet e të përsosur, me dorën e të cilit është krijuar çdo shpirt dhe çdo thërmi e të gjitha krijesave, me të gjitha aftësitë e tyre, dhe nga qenia e të cilit është varur çdo qenie tjetër. Asnjë gjë nuk është jashtë dijes së tij, jashtë kontrollit apo krijimit të tij. Gjithashtu, mira, selame, bekime dhe mëshira qofshin mbi profetin e shenjtë Hazret Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, në përmjet të cilit e gjetëm atë Zot të gjallë që vetë na tregoi shenjën e tij duke komunikuar me ne dhe duke na treguar mrekulli të jashtëzakonshme, na deli shëndritur me fuqi dhe me veti të tij të përsosura e të përhershme. Pra, ne e gjetëm atë profet që na tregoi Zotin dhe e gjetëm atë Zot që krijoi gjithçka me fuqinë e tij të përsosur. Sa madhështore është krijimtaria e tij, pa të cilin nuk mund të marrë jetë asnjë qenie dhe pa mbështetjen e të cilit asgjë nuk mund të qëndrojë. Ai Zoti ynë është shumë besnik, shumë bekues, shumë i fuqishëm, shumë i bukur dhe tejet mirëbërës. S'ka Zot tjetër përveç atij. Pastaj Mesihu premtuar alaihi salam në një libër që ka shkruar në gjuhën arabe, të titulluar Minanur Rahman, thotë: gjithçka që kam fituar përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, kundërshtarët e Ahmedianëve akuzojnë Mesihun premtuar alaihi salam se ai i aul statusin profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kurse ai thotë që çdo gjë që ka gjetur ai ka gjetur nëpërmjet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mesihu premtuar alaihi salam thotë: ky suksesi im është prej Zotit tim. Prandaj unë lavdëroj atë dhe i dërgoj selavate profetit arab, sepse nëpërmjet atij erdhën të gjitha bekimet dhe falë ti që ndronë gjithë kjo. A i më mundsoj edhe rënjën edhe degën, a i më mundsoj edhe farën edhe më lullzoj mua. A i është më i miri i mbjellësve. Duke sqaruar më shumë atë që përmenda më lartë, që a i gjithë qka gjeti përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Mesihu premtuar alaihi salatu wasalam thotë: unë betohem për atë Zot që ashtu si ai komunikoi me Ibrahimin, pastaj me Ishakun e me Ismailin, me Jakubin, me Jusufin, me Musain, me Isain birin e Mirjemes, dhe pas të gjithë këtyre me profetin ton Hazret Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai komunikoi në atë mënyrë që shpallja që i erdhi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte më e ndritur dhe më e pastër. Në të njëjtën mënyrë, ai Zot më bekoi edhe mua me komunikimin e tij të bekuar. Por ky bekim më është dhënë vetëm nga ndjekja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po të mos isha në umetin e tij dhe nuk do ta kisha ndjekur atë, atëherë nëse veprat e mia edhe sikur të ishin sa gjithë malet e botës, prapë se prapë, unë kurse si nuk mund të afitoja këtë bekim të komunikimit me Zotin e lartësuar, sepse tani, përveç profetizmit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë profetizmat janë të mbyllur. Nuk mund të vi asnjë profet me shëriat, por mund të vi ndonjë profet pa shëriat, por edhe ai, se pari duhet të jetë ndjekës i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këtë fragment e kam marrë nga Tejelliat e Ilahia, nga libri i Mesihut premtuar alaihi salam, Tejelliat e Ilahia. Pastaj, duke lavdëruar Zotin dhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Mesihu premtuar alaihi salatu wasalam thotë: o Zoti im, të falenderoj mira e mira herë që vetë na tregove
se si të njihnim ty, dhe duke na dërguar librat e tu të pastër, na shpëtove nga gabimet e mendjes son. Po ashtu, selavate dhe selam qofshin mbi udhëheqësin e të dërguarve, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen dhe ndjekësit e ti, sepse përmes ati Zoti drejtoi një botë të tërë të humbur. Ai është udhëzues dhe dobiprurës që solli njerëzimin e humbur në rrugën e drejtë. Ai është ndihmës dhe favorbërës që shpëtoi njerëzit nga sherrri i idhujve dhe i shirkut. Ai është dritë dhe dritëdhënës që ndriçoi botën me dritën e tauhidit. Ai është mjeku i kohës që shëroi zemrat e qelbura. Ai është bujar dhe çudibërës që u dha të vdekurve ujë jetëdhënës. Ai është i mëshirshëm dhe shpirtmadh që ndjeu dhimbje dhe hoqi breng për umetin e tij. Ai është trim dhe guximtar që na nxori nga kthetrat e vdekjes. Ai është i butë dhe vetmohues që uli kokën në robëri për hir të Zotit dhe treti veten në dhe. Ai është adhurues i përsosur i Zotit të vetëm dhe oqean i urtësisë, të cilit i pëlqeu vetëm madhështia e Zotit dhe që hodhi poshtë çdo gjë tjetër. Ai është mrekulli e krijimit të gjithëmëshirshmit, i cili edhe pse i pa shkolluar, parakaloi të gjithë në dijet e vërteta, dhe që çdo populli i vuri në dukje lajthitjet dhe gabimet. Sipas urdhrit të Allahut të lartësuar, një besimtar musliman është i obliguar t'i dërgojë selavate dhe selam profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pa këtë nuk mund të plotësohen kriteret e asaj dashurie që një besimtar duhet të ketë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. As në një lutje e ti që është e zbrast nga selevatet nuk pranohet prej Zotit. Por, ne duhet të mbajmë mend edhe një gjë, që qëllimi i vërtet i selevateve tona të jetë dashuria jonë nda e ti, e cila të jetë mbi çdo gjë. Në një mbledhje, duke të reguar pikrisht qëllimin e selevateve, Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam sot selavatet duhen dërguar me qëllim që Zoti bujar ti zbres bekimet e ti të përsosura profetit Muhammed sallallahu alaihi wasalam, ta bëj atë burimin e bekimeve për të gjithë botën, të shfaq madhështinë e ti në këtë botë edhe në botën tjetër. Kjo lutje duhet bërë me sinqeritet të plot dhe me emocione, ashtu siç dikush i lutet Zotit kur gjendet në një vështirësi të madhe. Pra, Mesiu premtuar Islam thotë që këto selavate duhet të burojnë prej thellësisë së zemrës suaj, ashtu siç burojnë lutjet tuaja personale. Pastaj ai thotë, madje këto selavate duhen bërë me akoma më shumë emocione dhe me akoma më shumë përulësi, dhe të mos mbajmë asnjë gjë për vete, duke kujtuar se me këto selavate do të fitojë në një seva. Pra nuk duhet të kujtojmë që me këto selavate ne do të fitojmë në një seva, ose do të rritem në nivel e tjera. Qëllimi i vetëm i selavateve duhet të jetë që bekimet e përsosura të Zotit të zbresin profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe se madhështia e ti të shfaqet në botë dhe në ahiret. Për t'i dërguar selavate të tilla me këtë synim, duhet gjithashtu një angazhim i vullnetshëm, dhe natë e ditë duhet vazhdimësi dhe përqendrim i plot, derisa në zemër të mos mbetet asnjë dëshirë tjetër më shumë se sa kjo. Kjo është dashuria e vërtet ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Në një letër që Mesiu premtuar Islam i kishte shkruar Abbas Ali Shah Sahibit, i cili edhe më vonë ishte kthyer sidoqoftë, Hazuri i thotë, ju përqendrohuni shumë në dërgimin e selavateve mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kërkoni bekimin për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam ashtu siç një njeri kërkon bekimin për ndonjë person shumë të dashur të tij, dhe kërkoni bekimin për të më shumë me shumë përulësi dhe emocione.
Dhe në atë përullësi dhe lutje nuk duhet të ketë asnjë gjë artificiale. Madje duhet që të keni një miqësi dhe dashuri të vërtet me të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Dhe ato lutje për bekimet e selavateve mbi të me të vërtet të dalin nga sinqeriteti i shpirtit tuaj. Shenja e dashurisë personale është që njeriu kurse si të mos ngathet, e as të mos ftohet, e as të mos hyn interesat vetjake në lutjen e tij. Kështu selavatet ti dërgoje, pra njeriu ti dërgoje për të vetmin qëllim që bekimet e Zotit bujar të shfaqen për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në një mbledhje tjetër me Sipër Mtule Selam tregon, falë selavateve un kam parë që bekimet e Zotit të lartësuar duke u bërë si një lloj drite shkojnë tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ato thithen në zemrën e profetit dhe prej andej ato dalin në rreze të pafundme, të cilat sipas pozitës i mbërin çdo njeriu që i meriton. Me të vërtet, pa ndërmjetësimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, asnjë bekim nuk mund të arrijë tek askush. Çfarë janë selavate? Ato janë tundimi i ati froni të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, prej të cilit dalin këto rreze drite. Ai që dëshiron të fitojë bekimin e Zotit të lartësuar, për të është domosdoshme që ti dërgoje sa më shumë selavate në mënyrë që ky bekim të miratohet për të. Në një letër tjetër, Mesiu Premtuel Islam sharon për numrin, pra për sa herë duhet i dërgojmë selavate profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. A duhet apo jo mbajtur parasysh numrin e selavateve? Disa herë Mesiu Premtuel Islam ka dhënë edhe në një numër, por përgjithsisht praktika e tij ka qenë kjo që do t'ju lexoj. Ai thotë: Selavati më i mirë është ai që ka dalë prej gojës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. O Allah, dërgoj paqe Muhammedit dhe popullit të tij dhe ashtu siç i dërgove paqe Ibrahimit dhe popullit të tij, me të vërtet ti je i lavdëruar dhe i madhrishëm. O Allah, bekoje Muhammedin dhe popullin e tij ashtu siç e bekove Ibrahimin dhe popullin e tij, me të vërtet ti je i lavdëruar dhe i madhrishëm. Nga të gjitha selavatet, ky është selavati më i mirë. Këtë selavat e praktikoj e praktikon ky modest, pra po thotë për veten, këtë selavat e praktikon ky modest. Dhe nuk ka nevojë të mbahet parasysh në një numër se sa herë duhet të dërgohet ai. Vetëm duhet sinqeritet, përqendrim, emocione dhe të qara. Vazhdoni t'i dërgoni selavate deri atëherë që juve të krijohet një gjendje të dënesës dhe kraharori t'ju mbushet me një kënaqësi dhe kthjellësi. Duke përmendur se cila është urtësia në dërgimin e selavateve ndaj të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam, Mesiu Premtuel Islam thot: Ndonse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk i nevojiten lutjet e askujt, por këtu fshihet një sekret i thellë. Ai njeri që nga dashuria personale kërkon mëshirë dhe bekim për dikë, ai për shkak të dashurisë së tij personale bëhet thuajse një pjesë e qenies së tij. Dhe nga që bekimet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam janë të panumërta, prandaj edhe dërguesit e selavateve marrin ato bekime sipas sinqeritetit të emocioneve të tyre. Por nëse shpirti juaj nuk ka ndonjë dashuri personale me profetin, atëherë bekimi i tij vështirë t'ju zbres. Tani dua të përmend edhe disa vargje që Mesiu Premtuel Islam ka shkruar në gjuhën arabe, në të cilat shohim statusin e lartë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, fuqinë e tij shpirtërore dhe po ashtu edhe dashurinë e Mesiu të Premtuar alaihi wasallam ndaj tij, dhe gjithashtu sjelljen mizore dhe të padrejtë të muslimanëve me Mesiu në Premtuar alaihi wasallam karshi dashurisë së tij ndaj profetit. Edhe në këto fragmente që ju kam lexuar sot, përveç dashurisë së Mesiu të Premtuar alaihi wasallam ndaj profetit, asgjë nuk pikon. Prapë se prapë, shumica e muslimanëve e kundërshtojnë atë. Mesiu Premtuel Islam thot: La shakka anna Muhammadan khairul wara, riqul kirami wa nukhbatul a'yani. Po behil busulo besuddat sultani.
Pa dyshim, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është më i miri i krijesave dhe më i nderuari ndër të gjithë të nderuarit dhe i zgjedhuri ndër prijesit. Wallahi inna Muhammadan karidafatan wa bihil wusuli bi suddatis sultani. Pasha Zotin, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është përfaqësues i Zotit. Vetëm përmes atij mund të arrihet te pragu i Zotit. Inni laqad uhyitu min ihyaihi wa hal li'ijazin fama ahyani. Padyshim un jam ringjallur për shkak se ti më ringjallë mua, o Muhammed. Subhanallah, çfarë mrekullie është kjo dhe në çë mënyrë është bër ringjallja ime. Ya sayyidi qad ji'tu babaka lahifan wal qawmu bil ikfari qad adhani. O udhëheqësi im, unë erdha te dera jote si i shtypur dhe lupës, sepse populli më lëndoi duke më quajtur kafir. Unzur ilayya bi rahmatin wa tahannunin. Ya sayyidi ana ahqarul ghilmani. O udhëheqësi im, shiko më me shikim tënd të mëshirshëm e të dashur. Jam shërbëtori më i vogël ndër shërbëtorët të tu. Jismi yatiru ilayka min shawqin ala, ya layta kanat quwwatu at-tayrani. Trupi im nga kënaqësia e madhe dëshiron të fluturoj drejt teje. Ah, sikur të kisha fuqinë për të fluturuar. Këto ishin disa shembuj që të tregojnë dashurin e mesiut për mëtul islam dhe i profetit. U përmen edhe gjendja e popullit. Allahu i madhërishëm na mundësof të kuptojmë statusin dhe madhështin e vërtet të profetit sallallahu alaihi wasallam. Në fund edhe njëherë dua t'ju bëj kërkes për lutje për umetin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këta musliman letë na thonë qëfar të duan, letë na paragjukojnë si të duan. Shumica e tyre për shkak të padijenis dhe për shkak të frikës së hoxhallarve e kundërshtojnë xhamatin tonë. Megjithatë, nga që ata e etiketojnë veten si ndjekësit e udhëheqësit dhe prijësit tanë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, prandaj në këtë kohë ne duhet të lutemi që ata të dalin nga gjendja e tyre e mirueshme. Allahu i lartësuar u mundësof daljen nga kjo kaos. Shumica e vendeve muslimane janë në vështirësi të madhe. Çrregullimet dhe luftrat e brendshme i sollën në prag të shkatërimit. Allahu i mëshiroft edhe ato vende të dalin nga kjo situatë e brisht. Politikanët dhe liderët e tyre nuk kanë fare drejtësi dhe frikë ndaj Zotit. Allahu mundësof të përmirësohen. Ndërsa populli i tyre, duke ndjekur liderët e gabuar, harxojnë ndjenjat e tyre në një drejtim të gabuar. Madje vetë po e dëmtojnë vendin e tyre. Allahu edhe atyre u mundësof për mirësimin që ata të tregojnë dashuri të vërtet ndaj vendit dhe ndaj kombit të tyre. Për ndryshe, si pas gjasave, do të kryohen situata te për të frikshme. Këtë liri të pakët që ata gëzojnë sot, nëse situata nuk do të ndryshoj, atëherë ata do të sklavërohen në duart e të tjerëve. Prandaj, ka shumë nevojë të lutemi për ta. Allahu e shpëtoft sa më shpejt umetin nga lëvizjet ekstremiste, terroriste që janë krijuar në emër të Islamit. E shpëtoft botën nga ato, sepse këto lëvizje tashmë janë bërë rrezik edhe për botën. Këta njerëz po tentojnë ta njellosin fytyrën e bukur të Islamit. Përpjekjet e xhamatit ton janë që t'ia tregojmë botës sa më shumë fytyrën e bukur të Islamit, por përballë nesh ngrihen përpjekjet e tyre djallëzore. Dhe kështu e njollosin fytyrën e Islamit. Prandaj Allahu i lartësuar, sa më shpejt lutuni që sa më shpejt na mundsoft shpëtimin nga këta njerëz. Allahu i lartësuar edhe ne në shtoft në dashurin ndaj profetit dhe ne të plotësojmë detyrimet tona.
Pas gjumas do të udhëheqë dy gjenaze. Njëra gjenaze është pranishme, është Ehsanullah sahibit, që ishte nga Keraqi i Pakistanit, në vitin 19 janar në moshën 57 vjeçare ka ndruar jetë nga kanceri. Ai jetonte në këtu në Angli nga vite. Ishte nipi i Ahmeddin sahibit, i cili ishte sahabi me sytë përmëtul islam. Ishte shumë njëri i thjesht, me virtyte, i sjellshëm, falenderonte shumë Zotin për çdo gjë, kishte dashuri të veçantë ndaj prindërit, ndaj familjes. Edhe ndonjëherë nëse tregohej i ashpër, më njëherë i kërkonte falje. Allahu e mëshiroft. Familjen e ka në Pakistan. Ai vet kishte ardhur para disa vitesh, edhe tashmë kishte pra nga 12 apo 13 vite ishte këtu në Angli, edhe vetëm para 3-4 vitesh kishte marrë dhe shtetësin, edhe i shërbente xhamatit në shumë mënyra. Çdo herë kur thire për në një shërbim, ai me njëherë të regohi i gatshëm. Ai përveç gruas, 6 vajza dhe një djalë kalen pas. Gjenazja e dytë është Ala Nejmi sahibit, vëllai i Ikrama Nejmi sahibit. Para 10 vitesh ai u diagnostifikua me kancerin e mëlçisë. Dhe atëherë doktorët kishin thënë që ai vetëm brenda disa muajsh do të ndronte jetë. Por Zoti i dha jetë, edhe vetëm tani para disa ditësh, ditën kur ndroi jetë, së pari erdhi në shtëpi dhe i tha gruas, i tha vajzës që donte të falte namazin në dhomën e tij, dhe ai e fali namazin. Kur vajza shkoi në dhomë, ai e kishte mbaruar namazin dhe kishte fjetur, ishte shtrir në krevat dhe kishte ndëruar jetë. Ai ishte shumë njëri i përkushtuar ndaj kalifatit, kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit, dhe dashuri për të bërë thirrje ndaj xhamatit. Pra ai meqë ishte arab, vinte nga Palestina, prandaj edhe arabishtën e dinte shumë mirë. Bonte përgatitjet për emisionin El Hiwarul Mubashir, pra atë emisionin që shfaqet drejt për drejt me arabët. Ai bënte redaktimin e fjalimeve të xhumas dhe të librave të tjerë në gjuhën arabe. Kishte bërë dhe vesiat, ka lënë prindërit bashkëshortën dy vajza dhe një djalë. Djali i vetëm kishte lindur ditën kur jam zgjedhur kalif, prandaj edhe atij i avuri emrin Masrur. Hani Tahir sahibi, pra një dietar tjetër arab, shkruan rreth tij, i ndjeri dhe Mustafa Thabit sahibi, pra një tjetër dietar që ndroi jetë para disa vitesh. Thot Hani sahibi, të dy ishin të njëjtë në disa virtyte, si në durim, në mirënjohje ndaj Zotit dhe në punë pa lodhje. Mrekullia është që të dy ishin të smur nga një sëmundje shumë e rëndë, pas të cilës njeriu nuk mund të jetojë gjatë dhe nuk mund të bëjë asnjë punë. Por që të dy e luftuan sëmundjen e tyre për një kohë të gjatë dhe bën shumë punë. Është shumë e vërtetë kjo që tha Hani sahibi. Indjeri redaktonte fjalimet e mia të xhumas dhe librat e mesjut përmëtul islam, edhe pse ishte jashtëzakonisht sëmur, prapse punonte me një përkushtim të madh. Letrën e fundit që më ka dërguar bënte fjalë për përkthimin e fjalimit tim që kisha mbajtur para studentëve të fakultetit të xhamatit këtu në Angli. Falenderonte shumë Zotin që ai po i mundsonte të bënte këto punë. Tahir Nedim sahibi, pra kolegu i ti, shkruan, e veçanta e Ala Nejmi sahibit ishte që ai nxitonte shumë për të bërë vepra të mira. Ai kishte kuptuar mbase që shumë pak kohë i kishte mbetur nga jeta e tij, prandaj këtë pjesë të jetës ai donte ta mbushte sa më shumë me vepra të mira. Çdo të premte, përkthimin e fjalimit të xhumas ja dërgonim për redaktim.
Nëse ndonjëherë vononi, më njëherë na dërgonte email duke u ankuar se pse s'më keni dërguar fjalimin. Edhe pse smundja i kishte ndikuar edhe në shikim, ai këtë punë e bënte pa lodhur. Shpesh herë departamentit të gjuhës arabe i dërgonte email duke thënë se jam shumë smur, prandaj nëse ka ndonjë punë të xhamatit, ju lutem më dërgoni. Domethënë ai bënte punët e xhamatit për të rregulluar shëndetin. Disa herë shkruante, ju tregoj për smundjen time që të luteni për mua, e jo që të ndalni të më dërgoni punët e xhamatit. Mumin Tahir sahibi thot, me mua indjeri kishte një miqësi të thellë. Ai kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit. Punonte pa lodhur për punët e departamentit të gjuhës arabe. Ai i edukoi edhe fëmijët me dashurin ndaj kalifatit. U përpoqë t'u amëson të gjuhën urdu. Vajza e madhe madje ka mësuar poezi, shumë poezi të Mesihut premtuar alayhis salam në gjuhën urdu. Edhe pse kishte një sëmundje të rëndë si kancer, prapë se prapë në çdo gjelse selana me vullnetarë të tjerë flinte në tokë. Ai ishte një ndër ndihmësit e kalifatit, një ndër ndihmësit të tillë, të cilët deri në fund kanë punuar me thjeshtësi të madhe. Allahu i mëshiroft. Çdo herë kur fliste për smundjen e ti, thoshte që shpresoj që Zoti im nuk do t'i shkatroj fëmijët e mi. Allahu i mundsoft fëmijëve të ti lutjet që ka pas babai i tyre. Allahu i mëshiroft dhe ja dhënë. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.